Elam atjet pres te vendi vjetër, e ja vet mos e mer as një shoqe tjetër. Gjithmon vete dyta, vete treta mdole ti, as një her mbushte tuam s'munda me u shkri. Ma je vetëm një rast t'kallzoj qyshës me dast, për 5 minuta shpirt që qelin e shtat. Ose sot, ose kur, thot një fjale urt, jo veç ty, por askën, dy her se kam lut. Gjithmon vete dyta, vete treta mdone ti, as një her mbushte tuan, s'munda me u shkri. Ma je vetëm një rast, t'kallzoj qyshës me dast, për 5 minuta shpirt, që qelin e